Rritja e rasteve me COVID-19 në qytetin e Shkodrës duket se nuk frikson as pak qytetarët shkodranë. Pjesa më e madhe e tyre levizin dhe qëndrojnë në grupe dhe pa masa mbrojtëse. Përsa i përket frikës ndaj virusit, ata thonë se nuk kanë frikë dhe pse pranojnë se duhet treguar kujdes. Po i fjetë frikësum njëna, po që me ba? Ska në që bajnë do të me dalë për forca. Me maska me ishtu, hajtë ma. Ja, unë nuk rri me kërken me thënë drejten, largë gjithë kujna. Për këtë i këtë mire bajnë. Për që të frikësua? Të frikësua për Covidin? Që me ditë? Në kohë dhe kush me? Juve personalisht po i mbani... O, i mali zëtë, i mali zëtë. Aj. Pak. Pak edhe asë pak si i thojnë sepse... I na i kena marrë masat mërë si për atë punë. Kena dhe hunëzët, kena dhe dorezët, kena dhe disinfektantët. Edhe dalim kështu, rrim pak të dhe ikim. Dhe këtu duhet bashkia ose policia bashkjake me hek lullisht dhe mos me dalë kushën lullisht. Se në dikun të rrinë plisht. Juve personalisht në ndjeni të frikësuar? Unë për veti ja. Jo. S'kam këtë farës mundit, mësi s'kam këtë farës mundit. Mërëjt jetë janë të mire, por na nuk... Dhe jetë pa frikë. Absolutisht jo. Bekon frikësuar në srim këtu. Në rrimë në shpijë, si kur thërgjë di rama, rrinë jetë për 90 ditë në të mërën, asë i raku i në menë për ne. Tha me propensionet e tha me bashkë visetim me poplin e tha me qeveris, me fjallë poplit e gjithë i poplin botë si me ndonë me bëhë të lejë bashkë qeverisje. Atëhere, nësë kemi frikë hitë. Për këtë zona, si thonë me i baba, ato mërëtjen që po thënë edhe ju, ajo është një gja e cilëna popli e mirë pret e këtë ullëzim nga miksia dhe nga qeveria. Por, nuk i ka për të co kushtet për të realizua këtë punë. Për arsye se, në çdo vend që shkosh, është 10 fish ajo. Aja maska edhe ajo ekziston 4 orë me rregullojet e miksisë. Juve personalisht, a ndjeni friksuar nga Covidi? Asi fije. Edhe ishë tash 2 vjetë me shkop edhe një gëburë, kërken s'kam, vështë një që më bënë, asë qeveria, asë kur kush nuk i bëndër mëna, a jëmë gjallë, vetëm jëmë shpi, nuk ka se si mëgëzë, asë kur shfarnimet nuk këm pasë, e nevojshëm bëllë. Shkodra vijon të jetë një nga vatrat më të rrezikshme përsa i përket numrit të lartë të infektuarve.